Ne zakonisht flasim krenare që jam shqiptar e tjetër, po duhet bësh diçka. Edhe për të dhënë shembullin ton, sepse shqiptarët nuk janë, sepse lajmi keq është ai që bën më buj. Shqiptarët nuk janë vetëm shqiptarët e gomoneve, shqiptarët e shembujve të këqij që vjedhin etj. Të drogës apo që është aq aktual edhe sot. Që janë se që janë gjithë në botë. Po gjithë në botë. Të gomoneve, drogës, të vjedhjeve. Është perfekt. Shqiptar jam është Rudina, gazetare, është Ermonela artiste, siç është Sajmir Pirgu artist, siç janë këngë, tu kemi një violiniste shumë të mirë që është në orkestër shqiptar, kemi studiuar së bashku. Shqiptarët janë edhe këta. Edhe ky shembull i mirë. Bile unë bëra një koncert këtu për 175 vjetorin e teatrit, edhe isha e ftuar si e vetmja këngëtare, ndjeva e nderuar, dhe të ftuarit kryesor ishin mbreti dhe mbretëresha e Spanjës, të cilët unë i kam takuar 2-3 herë edhe në Madrid për inaugurimin e teatrit Madrid, dhe më mbanin mend. Më mbanin mend e duke folur, a, ti ajo shqiptarja, thash, unë jam ai shëmbull i mirë, po e dim neve, thënë. Do me thënë, janë ca gjëra që duhet edhe ne të jemi ta themi me zë të lartë. Se ne me njëri tjetrin, kur është një shëmbull jo i mirë, shqiptari me shqiptarin, si kur kemi qef, kemi dëshirë ta bëjmë sa më të madhe, se dukemi ne që jemi më mirë, unë jam më mirë se sa patriotja ime, do me thënë, e thënë në mënyrë shumë të thjeshtë. Të bëjmë rrethin e shqiptarëve të mirë drejtë që e mori, ta bëjmë. Një, se je, e kemi. E kemi. E mira, e di, e keqja është ajo që bie në sy më shumë, por forca e të mirës, forca e të mirës është diçka që nuk do bëhet si puna ti ortekut, 1, 2, 3, 4 persona dhe nuk e ndalon dot më. Po. Po se nuk jo çdo kom prodhon Ermonelën, se e ne e bëjmë sikur i kemi me bollok, janë aty ata po ças, po pëlqen mua. Nuk e prodhon. Po duhet të jemi krenarë ne për njëri tjetrin. Nuk ka rëndësi mund të jetë Ermonela, emri Ermonela mund të jetë një emër tjetër, nuk ka rëndësi, po janë shembuj fantastike dhe kudo që janë, do më thënë, janë numra një, them unë, e kam fjalin që në çdo lloj vendi do lakohet një shqiptar për diçka të bukur që ka bërë. Dhe është kjo është ajo që na mungon, mendoj. Mendoj, por ndoshta këtë e bë edhe veten në këtë mia culpa, sepse duhet ta them më me zë të lartë edhe duhet të bashkohemi 2, 3, 4, 5, nuk ka rëndësi, sepse kemi edhe pozitën, kemi edhe pozicionin e të qenurit persona publik, kështu që një fjalë e thënë nga një artist midis mira spektatorve për vendin, ka vlerë tjetër se sa një diçka që lexohet në gazetë, apo kështu që kemi popull shumë i mirë. Jemi shumë i mirë. E ndjen jashtë kur je rrethuar, kur shikon, kur takojnë, kur kërkojnë? Ndoshta tani jam bërë çik tabu sepse edhe gjërat tek ne kanë ndryshuar, por ajo mënyra se si kemi mikpritja gjë e parë ose kur takojmë njëri tjetrin, ndoshta kur jemi jashtë jemi më të mirë me njëri tjetrin, nuk e di. Po është një nostalgji, është diçka nuk e shpjegoj dot. Unë kur dëgjoj dikë që flet në shqip, përlotem akoma. Dhe ndoshta më mungon mua jashtë mase, nuk e di, po edhe ndjet një lloj keqardhje, them, po ne jemi të mirë, ne jemi të mirë. Nuk jemi dhe dua dhe dëshiroj ndoshta shoh anët pozitive. Po çdo popull, siç e the edhe ti Rudina më përpara, asnjë nuk i ka, nuk është 100% perfekt në të mirën e tij, sepse për dhe që perfeksioni nuk ekziston. Por mendoj që janë me anët pozitive dhe jo pozitive që kemi prapë është... Që duhet, e vërtet është që duhet t'i bërtasim. Duhet t'i bërtasim, nuk i bërtitet. Unë shoh emisionet shqiptare, kanalet shqiptare. Në mungon. Vetëm ma ju vra, ky vdiq, ti nuk të gjënë të bërtitet, sa i mirë është ky vend, këtu ka arë, këtu ka arë, këtu ka arë, këtu ka kundra njëri tjetrit, e kuptoj sepse është ai lufta për potere, për... Se është tregi vogël. Është tregi vogël, e kuptoj, por në fund fundit, qofse mendojmë për një të ardhme, duhet menduar për brezat që vinë. Siç ne sot qajmë për lotemi që nuk bëm dot sa mundëm për prindrit tan. Po për fëmijët, nipër, mbesa, nuk duhet menduar sot dikush duhet sakrifikohet. U sakrifikuan prindrit tan për ne. Në një farë mënyrë duhet ta bëjmë ne për brezat që vinë, për t'u lënë një lloj
për të lënë diçka pozitive, që të jenë krenar, se duhet të jenë krenar, dhe nuk është thjesht për të folur në mënyrë patriotike. Shqipëria ka ekzistuar, Shqipëria ka gjumë vete, Shqipëria ka një folklor më vete, ka një kultur që bas shumë vitesh, me shekuj që ka qenë gjithmonë e pushtuar, prap ka mbajtur zakonet. Po kjo është një gjë jashtëzakonshme. Të mbash akoma identitetin tënd mbas shumë shekujsh, që kemi qenë gjithmonë të pushtuar, gjithmonë të pushtuar, do të thënë, jemi të zotë të bëjmë një gjë të tillë. Ndoshta është një thirrje, mendoj që kotë fundit e ndjej kudo këtë, ndoshta po zgjohemi që duhet ta bëjmë. Duhet ta bëjmë ne nëpërmjet shëmbullit tonë, se shëmbulli është shëmbulli ynë, shëmbulli më i mirë që mund t'jepet. Dhe shëmbull që dëgjohet, fund fundit. Dhe shëmbull që dëgjohet. Shëmbull që dëgjohet, sepse, jo, ma do më ndesh që njërzit ka nevoj të dëgjohet. Njërzit ka nevoj të flasë, ose të thuash mos sik, mos e lërë vëndin të në shkëlqen. Ti mund shkëlqesh të aty, ka diel ku do njësoj. Më besonë, në Barcelona, e ti, qëfar më ndoja gjithë kosë? Ka jodë si në Vlorë, thosha. Nuk e di pse ndjeja Vlorën, si shtrirë geografike. Okej, për te i gjithë shkaje, për te i të gjithave. Njëri u e gjendë mirën tek vëndi ku ka lindur, dhe mund të aprodhoj të mirën të vëndi ku ka lindur. Për duhet të dhenë edhe mundësi. Êshtë ajo që thash që nuk jemi këtë inatin me njëri tjetërin, sepse tregu është i vogël, e kuptoj, të marrësh një rol në opera, se mund thuet, është një rol i parë, mund kesh 5, 6, 7, 8 këngëtar për një rol të parë, mund të bëhet edhe një lloj lënë një stafete, okej, sot e bën Rudina, nesër bën Ermonela, pas nesër bën dikush tjetër, sepse vetëm ne mund të bëjmë atë vend. Është e kotë që presim nga të tjerët. Edhe po duhet ndonë oportunitete, qoftë edhe të vogla, po një lloj dritë shpresë. Shiko, ti i dhe një dritë madhe shpresë teatrit, operës dhe baletit. Më beso, isha aty atë natë dhe prap kam qarë, kur ti e puthe skenën, më thënë shkëlqimi ytë, i dha dritë skenën, se nuk mjafton afton të abësh të bukura. Një mrekulli që ajo skenën regulua, po nuk mjafton, afton, se aty mund të bësh pasaj dhe komedira nga mëgjesin darë, apo banalitete, mënyra se si ti këndove në atë skenë. Kështu që njërës si ju, njërës si ti si saj miri, që ka deal brënda vetës. Po sepse nuk duhet të ngelet nga dolëm ne. Bota e operës, nuk po them që shumë e madhe, po edhe shumë e vogël nuk është. Por me gjitha të një vënd ka që vogël si Shqipëria, ka prodhuar, ka nëzirë artist të ndenjë, nga kanë ardhur këta artist. Gjithmonë këtë kam dashur të sill një figurë, gjithmonë flisja me të madhin Placido Domingo, për të marrë një lloj vëmendje, për të thënë, eja vizitoj njërë këtë opera, këtë vënd. Ti e sollë, Ermonela? Kemi folur dhe që u bë mundur, erdhëm së bashku për të inauguruar Teatrin e Operës dhe Baletit, por edhe për të krijuar, për të marrë një lloj vëmendje nga bota e operës botërore, që edhe tek ai vend i vogël. Edhe aty kanë dalë këta artistët që tani po këndojnë, që janë kolegët e Placidos, kolegët e Pavarotit, etj. Nga ai vend i vogël. Ajo shtëpi e tyre. Ajo shtëpi e tyre. Dhe të bënë edhe ty si që një humane më të mirë, sepse kur nuk duhen harruar kur rënjët, nga ke filluar, kemi arritur deri këtu, po sepse ka filluar dikuaj rrugëtim. Kur rrugëtimi bëhet dhe i gjatë, në rastin tëndë, po bëhen, sa vite po bëhen në skenë? O thaj se 30 vjetë. Kur rrugëtimi bëhet 30 vjetë, që artit nuk ke fare komplekse nga rënjët? Zero. Zero. Zero, Rudina, sepse duhet jetosh çdo moment, ndoshta mosha, bëndësajën, jetoj çdo ditë si kur është dita ime fundit. Jo për të që nuk është me qënë dramatike, por çdo ditë bën në të pamundur, bën më të mirën të ndenë.